Të enjten nxënësit në mbar vendin duhet të riktheheshin në shkolla pas 3 ditëve ndërprerje, por në Vlorë ka qenë e pamundur të zhvillohej mësimi. Nxënësit e shkollës së mesme industriale Pavarësia treguan për Report Televizion se për shkak të temperaturave të ulta dhe mungesës së ngrohjes nëpër klasa, është pezulluar mësimi që në orën e parë. Djena nxorën që në orë të parë se s'kishte fare ngroje. Sot nuk ishte dhe ishte ftohtë, e kupton, po dje që ishte ftohtë fare nuk shtyeja, s'ka ngroje, fare. Piti pa, si isha fare dhe. Jo vetëm shkolla Pavarësia, ngroja mungon në pjesën më të madhe të institucioneve arsimore të qytetit bregdetar. Report Televizion mëson se nga 36 shkolla që ka gjithsej Bashkia e Vlorës, vetëm në 6 prej tyre sigurohet ngrohje qëndrore me kaldaja.